Gripi, Shpendeve ka ulur konsumin e këtij produkti, duke futur në krizë blektoret në Lezhë. Shëndetësimi është ngritur nga mjeku veterinar Gjovalin Kaceli, sipas së cilit muajt e fundit ka patur dhe rritje të çmimit të bazës ushqimore për shpendet, dhe kjo ka rënduar edhe më tepër situatën. Në këto kushte, Kaceli kërkon qeverisë që të mbështesë financiarisht blektoret e prekur nga kjo krizë. Është një trend i rritjes edhe të ushqimit të shpendeve. Do të thonë dita ditës po rritet ushqimi, dhe tani po rritet ushqimi i shpendëve dhe kosteja e shitjes me kostën e prodhimit të shpendët kanë shkuar pothuajse njësoj, janë pothuajse barazim. Tani ka ardhur kjo situatë e cila i ka penguar lëvizjen e tyre dhe njerëzit janë edhe në dyshim për t'i konsumuar apo jo shpendët dhe ato i ka dëmtuar plotësisht. Pavarësisht tani është fjala e shtetit të cilët duhet t'i ndihmoj, duhet t'i subvencionoj, duhet të marrë disa masa për mëkamin edhe një herë të tyre. Pasi ushqimet janë rritur, treg nuk ka për ta, edhe me mbylljen e lëvizjes, domethënë kush prodhon zogj për treg, është mbyll lëvizje dhe ato nuk ka ku t'i çojë dhe është i detyruar të mbajnë në shtëpi, por shtohet kosto e mbashtimit të tyre, e mbajtjes. Dhe kjo ka qenë një situatë kaotike për fermerët. Për blektorët e shpendëve që mbashtojnë shpendë dhe unë mendoj se janë në një pikë ku duhen ndihmuar dhe duhen suportuar nga shteti. Mjeku veterinar Gjovalin Kaceli shton se konsumatori nuk është rrezikuar nga kjo sëmundje, pasi shpendët mjaftojnë të jenë të shëndetshëm para se të therren dhe mund të konsumohen pa asnjë lloj problemi. Është krijuar një situatë e cila njerëzit kanë frikë që të konsumojnë këto produkte. Por e them me përgjësin më të madhe si mjek veterinar që mjafton që mishi apo veza do më thënë të rrjedh nga shpend të shëndechem, pra të jenë të shëndechem para se të therën, apo vez të rrjedh nga shpend të shëndechem dhe nuk ka asnjë lloj problemi tek njerëzit. Për disa javësh në qarkun e Lezhës është bllokuar tregtia shpendeve në tregje, ndërsa fatmirësisht deri më tani nuk është regjistruar asnjë rast me virus.